Mirë se erdhët në magazinën informative 21 drejt për drejt. Me ju do t'jem unë, Luljeta Pasjaqa Ismaili dhe kolegu Ilir Berisha. Në këtë emision, tema kryesore vizat. Një dit pas qëndrimit grupit punues të Këshillit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën, reagime, komente, interpretimet ndryshme për vizat edhe bisedë në studio. Tem tjetër, ecurit ekonomike, e trajtojmë po ashtu me bashkëbisedues. Bisedat pakëz më vonë, por në fillim. Partia në pushtet vetëvendosje u tregua e rezervuar pas mbledhjes së grupit punues të Këshillit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila tha se nuk ka ende konfirmim zyrtar të kërkesave për liberalizim të vizave për Kosovën. Besoj që procesi si i tillë do të vazhdojë në rrugën e vetë dhe pashmangshëm Kosova është në një udhtim një drejtim, do të thotë integrimi në Bashkimin Evropian për Republikën e Kosovës nuk ka alternativë dhe kjo është qëndrimi jon në gjitha funksionet të cilat i ushtrojmë, qoftë në legislativë apo edhe në ekzekutiv. Duke ja shprehur qëndrimin për vizat, kryetari i PDK-s Memli Krasniqi tha se mos liberalizimi i vizave për Kosovën jo vetëm që është poshtruese, por është komplet e pakuptim dhe e paarsyeshme. Ne ende nuk e kemi marrë detajet konkrete se çka janë këto hezitime. Kemi pa një deklarat e cila është krejtësisht me gjuhë diplomatike dhe të paqartë, por shpresoj shumë që do të ndryshoj si qasje, dhe do të ketë një vendimarrje para fundit vitit. Nga ana jonë si Partitë Demokratike të Kosovës, ne do të lobojmë dhe do të bëjmë çmos në gjitha kontaktet tona, me gjithë partnerët tona evropian, për të kërkuar që kjo të shkojë tutje. LDK-ja vlerësoi se qeveria e Kosovës nuk ka zhvilluar mjaftueshëm dialog me shtetet e Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave. Antari i kryesisë së LDK-s, Xhafer Tahiri, në konferencën për media theksoi se qeveria nuk po e shfrytëzon rastin për heqjen e vizave. Sipas informacioneve, ka caktuar edhe një datë tjetër, 9 nëntorin, dhe deri atëherë qeveria e Kosovës duhet me marrë obligimet e saj dhe duhet me garantu që mundet me i përmbush obligimet e saj. Qeveria e Kosovës duhet me shfrytëzu momentumin historik, edhe të luftës në Ukrainë, dhe me u liberalizu vizat për qytetarët e Kosovës. AK-ja vlerësoi se institucionet e Kosovës do duhet të reagojnë ndaj kushtit të vënë për liberalizimin e vizave. Shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri tha se duhet ndalur ky trajtim jo dinjitoz i Kosovës. Është e pakuptim që kuvendi dhe qeveria të mos ketë një komunikim zyrtar të kërkoj nga institucionet përgjegjëse pse po bëhet ky diskriminim ndaj qytetarëve të Kosovës. Sot, respektivisht dje, u vendos edhe një kusht, nesër do të dalë edhe një shtetë do të vendos edhe një kusht, ky trajtim jo dinjitoz i Kosovës duhet ndaluar. Drejtimi ynë dihet. Është pro perëndimor në politikën e jashtme të sigurisë pro-amerikan, në agendën evropiane 100% pro Bruxelles. Për liberalizimin e vizave një ditë pas mbledhjes së grupit punues të Këshillit Evropian për këtë çështje në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt, pas pak do të jetë në studio bashkëbiseduesi Avni Mazreku. Ne do të vazhdojmë me informacionet e tjera. Bashkimi Evropian kërcënon Serbin me pezullim të liberalizimit të vizave. Komisionarja për punë të brendshme e BE-s, Ylva Johansson, tha se nuk përjashtohet mundësia që Bashkimi Evropian të pezulloj liberalizimin e vizave për Serbin për shkak të rritjes së madhe të emigrantve që shkojnë në BE përmes Serbis. Në rastin e Serbis, si problem serioz, theksohet mos përshtatja e regjimit të vizave me atë të BE-s. Serbia u lejon hyrje pa viza në territorin e saj qytetarëve të disa shteteve të treta, të cilët më pas vazhdojnë udhtimin drejt territorit të BE-s. Komisionarja Johansson tha se shpreson se Serbia dhe partnerët e tjerë nga Ballkani Perëndimor do të bashkëpunojnë me ne dhe do të përshtatin regjimin e tyre të vizave me atë të BE-s. Siç paralajmëruam, për liberalizimin e vizave një ditë pas mbledhjes së grupit punues të Këshillit Evropian për këtë çështje në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt, do të kemi bisedë në studio bashkëbisedues njohësi integrimeve evropiane Avni Mazreku. Bisedën e zhvillon kolegu Ilir Berisha. Përshëndetje zoti Mazreku. Përshëndetje.
Atër, dje pritej që nga Bruxellit kemi lajme pozitive për procesin e liberalizimit vizave, por si shduket, kosovarët do të duhet presin edhe më gjatë. U raportua se në takimin e grupit punues për vizat këshillit të BE-s, zyrtarët francezë kanë propozuar që liberalizimi vizave për Kosovën të lidhet me funksionalizimin e sistemit për siguri në Evropë e tjas. A po vendosen kritere të reja për Kosovën? Jo, tani, por është që rezultat i deficitit, thejmi, të kapaciteteve institucionale të bashkimit evropian për me umorë me zgjidhjen e problemeve të hapur dhe të pambyllura evropiane, edhe në këtë rast, domethënë bashkimi evropian ka kriju, po themi bashkimi evropian sepse nuk është 100% sakt kur themi bashkimi evropian sepse bashkimi evropian përbëhet nga 27 aktorë, domethënë nga 27 shtete, por disa shtete që kanë rol në nxjerrjen e vendimeve, përgatitjes marrjen e vendimeve në bashkimin evropian, duke provuar që të sillen si faktor në kuadër të vetë bashkimit evropian, e që bashkimin evropian ta përtrizojnë si mundësi të dhënies së zgjidhjes së problemeve të hapura të pambyllura të ballkonit perëndimor, esencialisht në këtë rast, e përdorin procesin e liberalizimit viza për Kosovën, duke i ditë që ky proces është relativisht jetik, kisha thonë për qytetarët e vendit, kur dihet që 1/3 spoku qytetarëve të Kosovës jetojnë jashtë, për të zbatuar atë që quhet politike tretësve në rastin e Kosovës. E që në fakt kjo është në ndesh të drejt për drejt me atom që quhet vlera fundamentale të bashkimit evropian, mbi të cilat edhe është ndërtu bashkimi evropian. Prandaj, mendoj që me plot të drejt, ne mund të themi që bashkimi evropian, në këtë rast, me qenë ma konkret disa shtete anëtore të bashkimit evropian, e përdorin këtë instrument për të ushtruar presion politik për arritjen e qëllimeve politike të caktuara, e që bashkimi evropian ka tregu spoku në rastin e Kosovës deri me tani deficit të theksuar. Për të miratuar sistemin e tjas ka nisur në 2016 dhe sistemi pritet të jetë funksional si thuhet brenda vitit 2023, por nuk dje data e sakta. Mund të zgjatet koha e funksionalizimit të këtij sistemi? Shefi, jo vetëm ky sistem, por një politikë e tillë, themi, në vendosjen e kushteve të paparashikuara, kushteve të papërcaktuara nga udhërrefyesi, kushteve të papërcaktuara nga vendlerësimi i Komisionit Evropian, mund të zgjasin procesin deri në pafundësi. Kush e garanton Kosovën që në vitin 2023, po supozojmë, ose me nëntor të këtij viti, ose me një datë tjetër, ose në një presidencë tjetër të një shteti tjetër anëtar të Bashkimit Evropian, njërit nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, themi nuk do t'i teket kushtimisht që të vendosë një kusht tjetër ekstra. Prandaj ky proces nuk është proces ferrë, nuk është proces i bazuar mbi atë në cilin do duhet të bazohej vendimi i Këshillit të Bashkimit Evropian për marrjen e vendimit final për të liberalizuar vizat për qytetarët e Kosovës, e që në fakt do duhet të ishte raporti i Komisionit Evropian, raporti i cili përfundimisht ka vlerësuar qysh në vitin 2018 se Kosova i plotëson të gjitha kriteret. Edhe ato kritere në fakt, të cilat kanë qenë kritere shtesë, krahasuar së poku me rastet e Ballkanit Perëndimor, krahasuar me Maqedoninë, krahasuar me Serbinë, krahasuar me Shqipërinë, krahasuar me Malin e Zi, për cilat shtete ka pas diku me 60 dhe 65 kritere, ndërsa për rastin e Kosovës janë vendosur 95 kritere. Dhe Kosova i ka plotësuar të gjitha këto kritere, të gjitha këto 95 kritere. Prandaj, vendimi politik dhe duhet të merre në raport me vlerësimin e përmbushjes e këtyre kriterëve të përcaktuara nga udhërrefyesi për liberalizimin e vizave, e që Komisioni Evropian ka rekomanduar Këshillin e Bashkimit Evropian dhe trupat respektiv të Parlamentit Evropian e kanë mbështet që ky vendim të duhet të merret nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Por Këshilli Evropian, domthonë Këshilli i Bashkimit Evropian në këtë rast, siç e dim, kompozohet nga përfaqësuesit e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. E në këtë rast, disa nga këto shtete që kanë rol në vendimorin e Këshillit të Bashkimit Evropian, janë duke përdorur këtë proces të themi për të zbatuar atë që njihet si politike tricëve. Domthonë kushtëzimi i shteteve respektive aspirante për të antarësuar në Bashkimin Evropian, por edhe për të përfituar nga proceset të ndryshme të Bashkimit Evropian që ofron Bashkimi Evropian për vendet aspirante, atje për të realizuar qëllimet e tjera politike. Por përdorimi i kësaj politike në raport me liberalizimin e vizave, siç e thashë më përpara, bjen ndesh pikrisht me ato që quhet vlerë fundamentale bashkimit evropian, mbi të cilën është ndërtu bashkimi evropian. Do them asrej. Domethënë, ndër ato vlera fundamentale bashkimit. A mund të konstatojmë se po themeluar? Po. Bashkimi evropian ka qenë pikrisht lëvizja e lirë
qasja përkasisht krijimi mundësisë qytetarëve që televizin lëshëm. Prandaj Bashkimi Evropian është ka i kontradikton veten pikërisht në ato vlerat e saj fundamentale me sjelljen e saj në raport me marrjen e vendimit final për liberalizimin e vizave. Po, zoti Mazreku, a mund të konstatohet se po penalizohet Kosova qëllimisht pra nga BE-a? Ose i përket krijimit të mundësisë përkasisht realizimit të një drejtë fundamentale që është televizia e lirë, jo vetëm që po penalizohet, por edhe po diskriminohet. Edhe në fakt kjo sjellje ju jep mundësi atyre që janë kundërshtar të idesë së Evropës së Bashkuar dhe kualifikimeve të tjera që shkojnë për te asoj që mund të kualifikohet vetëm si penalizim i qytetarëve të Kosovës. Pra kishte reagime të ndryshme për këtë çështje eurodeputeti nga Holanda Reuten ka kritikuar sot edhe shtetin e tij, Holandën, e cila sipas tij bashku me katër shtete tjera gjetën arsye të re për të shtyllur timin pa viza për Kosovën. Absolutisht, do të thonë çfarë do kritikë të themi ose cila do kritikë konstruktive në funksion të demaskimit të kësaj sjellje, është në linjë me ato që ka quhet vlerë fundamentale civilizuese e BE-s. Prandaj nëse ka një sjellje të tillë në fakt, nëse ka një cungim të tillë, themi të së drejtës së një popullësie të caktuar evropiane për të përfituar nga ajo vlerë fundamentale, atëherë ata që janë në kundërshtim me marrjen e një vendimi të tillë nuk mund të identifikohen me ato që ka quhet vlerë civilizuese evropiane. Prandaj me të drejtë kritikat në këtë drejtim janë absolutisht të drejta. Dihet që Parlamenti i Bashkimit Evropian e ka mbështetur disa herë liberalizimin e vizave edhe përmes rezolutave të ndryshme, pastaj edhe Komisioni Evropian ka rekomanduar disa herë edhe përmes raporteve plotësuese se Kosova nuk ka arsye më të mbetet e bllokuar. Pse Këshilli i BE-s pas kaq shumë viteve po vazhdon ta bllokojë sërish Kosovën? Unë kur po e përmend atë që quhet politike tretësore, që nënkupton komunikimin e vazhdueshëm përmes një procesi të kushtëzimit me qëllim arritjen e një farë konsolidimi të caktuar, kjo është ajo në termat shkurt politika e tricëve. Unë mendoj që Bashkimi Evropian ka dështuar pikërisht në ofrimin e perspektivës qartë të antarësimit vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë rast procesi i negociatave midis Kosovës së Serbisë është njëra ndër çështjet pothuajse të vetme të hapura dhe të pambyllura dhe rrjedhimisht Bashkimi Evropian nuk ka ofru një zgjidhje evropiane për këtë proces të hopur dhe të pambyllur, dhe në këtë rast, duke e përdorur procesin e liberalizimit vizave, disa prej shteteve, në këtë rast Franca, provon me e përdorur procesin e liberalizimit vizave si instrument presioni mbi polen e dëbt, themi në këtë rast, që është Kosova, pola dëbt për të ju nënshtruar një procesit të koncesionimit, themi, ose të koncesualitetit për te interesa vjetike të asoj mbi cilën Kosova në fakt edhe ka luftuar, dhe më tonë liria Kosovës dhe pavarësia e saj. Mendoj që kështë qëllimi kërësor, për shkakun se Kosova nuk do të mund të kushtzoj me asë një proces tjetër, të procesit të aksesionit, përkësisht antarësimit në BE, sepse dihet që Kosova nuk ka perspektiv të antarësimit në Bashkimin Evropian, respektivisht Kosova nuk mund të antarësohet kur në Bashkimin Evropian, dhe i sa ekzistojnë 5 mosnjohjen nga ona 5 shtetëve anëtare të Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian në këtë rast, do të thonë vendet e fuqishme siç është Franca, Gjermania, nuk kanë treguar sukses në bindjen e këtyre 5 shteteve për ta njohur Kosovën dhe për të normalizuar procesin e antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Sepse në një skenar ku Kosova do të antarësohej në Bashkimin Evropian, atëherë njohja nga ona e Serbisë do të marginalizohej si çështje, përkësisht nuk do duhet të ishte jetike, sepse Kosova do të antarësohej në Bashkimin Evropian. Por këto shtete, domthon Franca, Gjermania, shtetet e fuqishme, ato pavarësisht thirrjeve të Parlamentit Evropian, dhe disa eurodeputetëve, se Bashkimi Evropian duhet të ushtrojë presion mbi këto 5 shtete, sepse këto 5 shtete janë duke penguar politikën e zgjerimit të Bashkimit Evropian, sepse as zgjerimi nuk mundet me ndodhi Bashkimit Evropian nëse nuk i ofrohet një perspektivë të qartë antarësimit si shtet Kosovës në BE. Prandaj, në vargun e dështimeve të Bashkimit Evropian në këtë konstelacion të themi të raportesh, e që kjo nuk është çështje e thjeshtë, është çështje shumë komplekse, sepse nëse Ballkoni Perëndimor nuk ka zgjidhje evropiane, atëherë Ballkoni Perëndimor i ofrohen zgjidhje të tjera, që nuk janë zgjidhje fatlumë. Për shembull, roli dhe prezenca ruse në Ballkan, roli dhe prezenca kineze në Ballkan. Por për një kontekst ose një këndvështrim evropian, nuk është i dëshirueshëm as roli dhe prezenca amerikane. Prandaj, duke mos ofruar një zgjidhje evropiane, do të thonë duke mos ardhur pesë juhe nga ona pesë shtete anëtare të Bashkimit Evropian, duke mos pasur Kosova perspektivë të qartë të antarësimit në Bashkimin Evropian, ata janë të vetëdijshëm që i vetmi instrument me të cilin mund të ushtrohet presion mik Kosovën për të bërë koncesione në raport me procesin e negociatave me Serbinë është pikërisht procesi i liberalizimit viza. Por unë mendoj që qytetarët e Kosovës edhe
udhëheqja e Kosovës në fakt, ata duhet të me e rikonsideru, themi, nevojën e qëndrimin e tyre për të ju nënshtruar një procesit të pafund të liberalizimit vizave, sepse ky proces ka filluar në vitin 2012. Do tani janë më 10 vite që Kosova merret me plotësimin e kritereve shtesë, por dhe jo shtesë teknike, por dhe jo teknike, teknokratike, por dhe politike, lidhe me këtë punë. Për shembull, njëri prej kriterave që neve na ka marrë tank spoku sipas asaj që ka thonë Bashkimi Evropian, çështja e ish çështja e demarkimit kufirit me molin Molinezi, kontradiktor ka qenë Bashkimi Evropian atëherë, edhe kontradiktor është edhe tani. Për shkakun se me këtë mbulje ata kanë vendosur si kriter demarkimin e kufirit me Molinezi, përderisa ne kemi 176 kilometra vi kufitore me Serbinë, e që Bashkimi Evropian nuk ka qëndrim se se do duhet të demarkoj ky kufi. Edhe ne konsiderojm kufin më problematik kufirin me Serbinë. Prandaj gjatë këtij procesi për 10 vite, Bashkimi Evropian ka qenë i vetëdijshëm për rolin e rëndësinë e procesit të liberalizimit vizave dhe ka përdorur këtë proces për realizimin e objektivave të tjera, politike, e që në fakt unë nuk besoj edhe mendoj që kjo e normalizon ato që ka qenë histori e suksesit të BE-s, e që ka qenë zgjerimi i saj. Po, ndonse zoti Mazreku, ndonse nuk është ndërmjetar zyrtarisht. Ndonse nuk është ndërmjetar zyrtarisht, a mund të konstatojmë se ky proces i liberalizimit të vizave po ndërlidhet me përparimin në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë? Unë nuk e kisha kualifikuar në raport me përparimin e dialogut me Kosovës dhe Serbisë, sepse përparim në dialog mund të konsiderohet kur të dy polët janë konstruktive, të dy polët shkojnë drejt të arritjes asaj që quhet marrëveshje finale gjithëpërfshirëse. Në këtë rast, unë e konsideroj domethënë diskriminim, përkatësisht ushtrim presionin mbi polën e dobët, mbi Kosovën, që Kosova t'i ofroj ato koncesione të cilat koncesione në fakt do të jenë të pranueshme për Serbinë, por do të jenë koncesionet që do ta bëjnë shtetin e Kosovës jo funksionale. Prandaj Bashkimi Evropian nëse vazhdon me e apliku çato që ore ka apliku spoku deri në vitin 2005, 2007, po dhe 2013 antarësimin e fundit të Kroacisë, që ka ndodhur në vitin 2013, do të thonë një politikë ferrë dhe një politikë të bazuar mbi vlerat fundamentale të Bashkimit Evropian, nuk është rasti me Kosovën deri më tani. Po, dhe pyetja e fundit, Bashkimi Evropian kërcnoi sot edhe Serbinë me pezullim të vizave për shkak të rritjes së madhe të emigrantëve që shkojnë në BE përmes Serbisë. Cila është mundësia që të rikthehet regjimi i vizave Serbisë në këtë rast? Po, mundësia i ligjore të rikthimit të regjimit vizave është gjithmonë prezente, por mendoj që edhe ky qëndrim në raport me Serbinë, sepse kriza e refugjatëve, përkatësisht emigrantëve të ordur, kryesisht nga lindja e mesme, por dhe vendet të tjera me Serbin, tani më nuk është shumë e theksuar. Kjo krizë ka qenë e theksuar vite më përpara, shumë do të thonë gjatë kohës së krizës dhe luftës në Siri. Në Bashkimin Evropian nuk ka pasur një qendrim atëherë, sepse volt kryesore të refugjatëve kanë shkuar atëherë. Mirë, po mendoj, kjo është një farë kumuflimi politik për me e tregu një farë lloj balanci midis Kosovës së Serbisë, sepse na në çështjen e vizave kemi kërcënuar Serbinë, por nuk mendoj që ka serioze diçka në këtë deklaratë. Zoti Mazreku, ju falenderojmë shumë për kohën. Faleminderit shumë për konsideratën. Ishte njohëse Integrime Evropiane, Avni Mazreku. Në këtë magazin informative sjellim edhe informacione të tjera. Prokuroria e Shtetit ngriti akt akuzë ndaj ministres së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari për mos deklarim të pasurisë. Lajmin e bëri të ditur zëdhënësja e prokurorisë së Prishtinës Laureta Ulaj. Në mars të këtij viti Agjencia kundër korrupsionit kishte dorëzuar kallëzim penal ndaj ministres Hajdari me dyshimin për mos raportim ose raportim të rremt të pasurisë, të ardhurave, dhuratave dhe dobisë tjetër materiale ose detyrimeve financiare. Ata e apelit refuzoi ankesën e mbrojtësve të pandehurve Pal Lekaj, Enebi Shatri, Esed Berisha dhe Besim Tahirit në rastin për keq përdorim të 53 milion eurove në projektin e autostradës Arben Gjaferi. Kjo gjykat vënë dukje se në vendimin e gjykatës së shkallës së parë janë dhënë arsyet mjaftueshme lidhur me dyshimin e bazuar, duke vazhduar me arsyetimin se ekzistojnë provat mjaftueshme të pranueshme në aspektin ligjor procedural të cilat mbështesin sin veprimet e përshkruara si akt akuz, thuhet në njoftim.
Gjykata e apelit e konfirmoi akt akuzën dhe ish ministrës së integrimeve europiane Dhurata Hoxha dhe tret akuzuarve të tjere, Krem Tahirit, Fitim Mustafa dhe Gzim Dushi. Bashk me të, për keq përdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar akuzohen Mustafa dhe Dushi, ndërsa Tahiri akuzohet për ndim në kryerjen e veprës penale të keq përdorimit të detyre zyrtare. Sipas vendimit, apeli i refuzoi si të pabazuara ankesat e mbrojtësve të akuzuarve të paraqitura kundër vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë. Gjykata speciale në Hagë miratoi kërkesën e mbrojtësve të drejtuesve të ushtrisë lirimtare të Kosovës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi që të lejohet zgjerimi i dosjeve paraprake me rreth 25.000 fjalë. Ky vendim u mor nga gjykatës i procedurës paraprake Nicolas Guilau. Gjykata arsyetoi se zgjerimi do të bënte dosjen paraprake më të qartë dhe më të plot. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Recep Selimi po përballen me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Në gjykatën themelore në Pej, Shaban Gogaj u dënua me 7 vjet e 6 muaj burgi. Ai u shpall fajtor për vrasjen e agonisë tetajt. Trupi gjykuese bëri rikualifikimin e veprës penale nga vrasje rënd në vrasje me pakujdesi. Rasti kishte ngjallur reagimet shumta, kur prokurori Agron Ukaj kishte ricilësuar akuzën në seancën e fundit gjyqësore nga vrasje e rënd në vrasje nga pakujdesia. Ky proces gjyqësor mori këtë epilog pas më shumë se 4 vjetësh nga vrasja e agones tetajt, që ishte vrar djali pronarit kompanis Shaban Gogaj në lokalin në Deçan, ku agonis tetaj ishte punëtor. Në blokun vijues të emisionit 21 drejt për drejt në fokus e curit ekonomike. Para bisedës për këto rjedha, veçojmë një pjesë debatit në seancën e sot me të kuvendit Kosovës, që kanë të bëjnë me aspekte aktuale në këtë fush. Për periudhën janar gusht 2022, krahasuar me periudhën e 1 vitit kaluar, eksportet e Kosovës janë rritur për 150 milion, por importet janë rritur me 800 milion. Dhe kjo e ka qenë deficitin tregtar në 3 miliard, që është rritje për 56% krahasuar me vitin para. Pra këtë besoj që këtu e keni thyrë një rekord vetes, ja keni thyrë, se kështu po interpretoni këto. Deputeti Hoti po ashtu përmendi edhe statistikat e tregtisë së jashtme. Mendoj që për me mujt me nxjerr konkluzione për ecurin apo krahasimin e vlerave të ndryshme, është mirë që ndryshimet të paraqiten si përqindje, jo në vlera absolute, sepse si të tilla nuk të prezentojnë asgjë. Në qofë se shojmë 8 muaj të parë të vitit 2022, kemi një rritje të eksporteve prej 26%, në ndërkohë që në rritje të importeve për 26%, në ndërkohë që eksportet janë rritë për 30%. Zëvendës kryeministri shumë inteligent është. Ky besoj që i kupton krejt rrethonat dhe mundohet me interpretu me inteligencën e tij, po unë i shoh shifrat. Unë nuk jam inteligent sa është kë. Po shifrat tregojnë që ju keni thyr rekordin e vetës me deficit tregtar në 3 miliardë. Tu kanë rritë eksportet për 150 milion, po tu kanë rritë importet me 800 milion. Çka tregon kjo? Tregon që ato 40.000 vende të reja të punës që i ki kriju, s'po japin rezultat, ose s'jon fare, ose s'jon vetëm formalizim i punësimit. Qeveria e Kosovës po vlerëson se ka pasur progres në ekonominë e Kosovës, duke përmendur rritjen e prodhimit, eksportit, si dhe rritjen e numrit të punësuarve. Por me këto konstatime nuk po pajtohet opozita, madje po vlerëson se Kosova është në gjendje të rënd ekonomike. Lidhemi drejt për drejt me ish ministrin e financave, zotin Haki Shatri. Përshëndetje, nderuar Shatri. Faleminderit. Qeveria po pretendon se Kosova ka rritje të madhe ekonomike. Si vlerëson ju aktualisht gjendjen ekonomike në vend? Këto e curit ekonomike i vlerësoj në bazë të argumenteve në të cilat unë mbështetëm e atojën, do më thonë, të dhënat që unë i marë nga publikime zyrtare, Agjencia Statistikave, raporti i thesarit për ecurit ekonomike, për shpenzimet buqetore, raportet e FMNR, bankës botërore, tjera. Për fatë keqë, nuk është ashtu si po trumbetën qeveria se gjendja ekonomike për lutëzën, se vendi po zhvillohet
me një ritëm të papar deri me tash. Asnjë prej argumenteve bazë që janë argumente të bazuara në dokumentacione zyrtare nuk po e dëshmon këtë deklarim të qeverisë. Rritja e trumbetuar e GDP-së ose e zhvillimit ekonomik të Kosovës në vitin 2021 për 10.7% është e matur me vitin 2020 kur ka pas rënje të GDP-së për 5.3%. Zakonisht të analizat serioze ekonomike krahasimi i rritjes ose i ndryshimeve ekonomike nuk bëhen të e marë parasysh një vit ku ka pas probleme të çfarë do natyre e në rastin ton viti 2020 ka qenë ingarkuar me probleme të pandemis dhe kemi pas rënje të GDP-së për 5.3%. 10.7% që në 2021 është i krahasuar me 2020 që nuk është krahasim real. Rritja reale e vlerës absolute të bruto produktit nga viti 2021 krahasuar me vitin normal 2019 është vetëm 5%. Pra nuk është rritje absolute 10.7, për është një korrigjim i vitit me probleme dhe i shfrytzu nga pushteti për të tërgu se ka pas rritje shumë madhe. Fatkeqësisht, në vitin 2022, e cërit ekonomike nuk përshkojnë në pajtim me vlerësimet e paraparat të qeverisë për këtë vit. Këto vlerësime në bëhë në rastin e aprovimit të bugjetit për vitin 2022, dhe është para po që rritja të jetë dikon 10.5%, po ashtu, por për fat të keqë, si pas Agjencionit të Statistikave të Kosovës, në tre mujorën e parë të këti viti, ke pas vetëm rritje reale prej 2.14%. Kurse, në 8 mujë të këti viti e kemi dikon 3.8%. Edhe Banka Botërore, edhe FMV, edhe Banka Qendrore e Kosovës kanë dhënë një vlerësim për tërë vitin për mundësinë e rritjes së GDP-së se kjo do të jetë prej 2.8 deri në 3.1% mbarësisht prej cilit burim. Po, zoti Shatri, i referohemi. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi ka folur për rritje të eksportit brenda një viti, që sipas tij kjo rritje është për 67%, siç tha më e madhja që është shënuar ndonjëherë në Evropë. Shqiptari, nuk është 67%, në periudhën e gushtit, do thonë për 8 mujt e parë të këti viti, në krahasim me 8 mujt e parë të vitit kaluar, eksporti është rritë 50.1%, kurse importi 26.2%. Por, ajo që është për të lavdur, që sështë për të lavdur, në fakt, është se diferenca në mes të mbulim, diferenca e mbulimit të importit me eksport është rrit jashtë zakonisht shumë në këtë periudhë. Pra është rrit 25.6%. Dhe eksportit në kusht rreth 3.64 miliard. Faktikisht, kjo rritje ka shku nga vitin e vetë kjo rrit. Por, ajo që du t'i them kësoj qeveria është, në vitin 2020 dalime mes importit dhe eksportit ka qenë 2.800 miliard, në vitin 2021 është rrit në 4 miliard, pra është rrit në gati 70%, dhe në gusht të këti viti, në krahasim me gushtin e vitit të kaluar është rrit në 3.64 miliard, po deri në fund vitit pritet të kaloj shifrën për 4 miliard. Edhe kjo është ecuri negative. Nuk duhet më manipulu me numra, me përqindje, sepse përqindja në numër, në shifër të vogël, kur është fjala për eksport, duket e madhe,
por shifra absolute, kur përkthehet shifra absolute, shifra e madhe, që në këtë rast ka të bëjë me importin, edhe pse përqindja duket më e vogël, vlera absolute është shumë më e madhe dhe dallimi me mbulimi i importit me eksport në shifra absolute rrit për 25% dhe tash është mbulimi vetëm 16.1%. Po. Do të shohim, flasim shkurtimisht për raportin e progresit sa i përket çështjeve ekonomike. U tha në këtë raport, i cili u publikua dy ditë më parë, se Kosova ka bërë progres në kriteret ekonomike dhe është në një fazë të hershme të zhvillimit të një ekonomie tregu funksionale. A e pasqyron gjendjen reale në fushën e ekonomisë ky raport i progresit? Ka disa indikacione të cilët ata hartuesit të raportit i morën si e curi pozitive, për që nuk e di sa shprehen, edhe nuk kam besim të madh që shprehen shumë në dinamike në zhvillimit ekonomik, në qoftë se janë mbret disa aktivitete që janë marrë dhe disa dukurive negative, janë ndërprer disa ndërtime pa leje, janë bërë disa veprime të policisë me kufi, janë për të përshëndet, për nuk besoj që kanë dhe një efekt shumë madhë në zhvillim ekonomik. Ajo që është brengos që në sferë në zhvillimit ekonomik është frenimi ose blokimi i investimeve kapitale të paras publike, bugjeti i parapon i cili është legj, pjesa ose kategoria investimeve kapitale është bloku nga qeveria, dhe unë nuk e një ndaj vend në botë që mund të ketë progres ekonomik kur i blokon parat në ko krize dhe në ko probleme të bla ekonomike, si që ka bo kjo qeveri. A janë vlefsuar këto para, vlera atyre? Vlera e kyne parave leviz nga dita në ditë. Raporti i fundit që ka qenë për 6 mujore është shumë brëngës, vetëm 11%, 9% është në nivelin qëndror, pjesa tjetër në nivelin lokal, por tash për presim raportin e 9 mujore të cilit dhe tjetë dhe ma brëngës, prej një nëndorit, si mas ligjit, nuk kanë drejt organizatat bugjetore me shpollë tender për ndëri pun, edhe pse kanë mjetet e vejume me bugjet. Sepse investimet kapitale në natyrës ma gjatë dhe nuk realizohen në periudhën e dimnit. Pra, deri me fund të ti muj, ka punu kur sa ka punu, ata që e ka njës dhe i pun mund të përfundojnë, për nuk mund të njësin pun prej fillimit, të cilat nuk e mbo për 9 muj ose 10 dhe normalisht dhe të dështojnë. Po. Edhe 200 milioni kemë nga viti i kaluar, dështim në investime kapitale, që do të thët afer 700 milion janë vetëm të investime kapitale që përmbesin pa u angazhu në këtë kohë të inflacionet, të cilat po të merën normat e rritje smimit të materialet ndërtimor edhe të energjis, kjo shumë të thët zhvlerësohet për minimum 20%. Po, zëti Shatri, për fund edhe një pyetje në raportin progresit theksohet po ashtu që Kosova nuk ka një strategji afatgjate energetike dhe kjo për reflekton edhe në ditët e sotme dhe në dimrin cili pritet të vjen dhe problemet me energji elektrike cilat pritet që vend dynë të balafaquat. Mirë, po nuk mund të fajtësohet vetëm qeveria Kurti për munges të kësaj strategjie? Po, është në vërtet, problemet me energji të atojnë prej mas lufte e këndej. Fatkeqësisht, një iniciative mije që ka qenë në periudhën 2005-2008 për një kapacitet gjenerus prej 1000 megawatt e përkryme, e përfundume, e rumblaksume edhe konstruksioni financiar me bankën botërore, me financusit tjerë, i kanë e gati disa njerëz fatkeqësisht që kanë qenë në qeveri dikur edhe në vazhdimësi kanë punu për mës me ndohë kjo edhe shisnia civile edhe në disa parti opozitore që sot janë në pushtet dhe kemi arë deri të kjo gjendje
ku na në periudimin shpenzojmë ma shumë se sa prodhojmë. Ajo që i takën qeverisë aktuale, cilës do qeveri që e merë mandatin, është me programu furnizimin me energji me ku, riparimet e kapaciteteve gjeneruse që i disponojmë me kryin periudat verës e jo milion në periud dimnit, kur kemi nevoj ma shumë për prodhim të energjisë. Dhe normalisht mohimi i disa projekteve transeshme nga sfera e energjisë si që ka qenë gaz qelësi e tjera nuk flasin për një veprim të vendu mirë qeverisë në lamine e energjisë. Tash ka betë që kemi që thojnë dorë Zotit dhe qka do të ndohë të t'i përbadojmë normalisht edhe me problemet më dhalla në fornizim me energji. Zotit Shatri, ju falenderoj shumë për kohën dhe këtë intervist. Ju lutem punë të marë i dëshërë. Biseduam me ish-ministrin e financave, Zotin Haki Shatri. Vazhdoni që ndroni me ne. E ne do të cilëjmë informacionet e tjera. Pushtet e opozitu bën bashkë për miratimin e 8 marveshjeve ndërkomtare. Kuvendi miratoj edhe projekt ligjin për kompensimin e viktimave të krimit. Deputeti të kuvendit përveç çështjes së ekonomisë dhe tregtisë u bashkangjit edhe çështja e dialogut Kosovë-Serbi. Ishte deputeti Ramush Haradinaj që i kërkoi sqarime kryeministrit Kurti për një dokument franko-gjerman për marrëveshjen përfundimtare. Por Haradinaj ironizoi me deklaratën e Kurtit se gazetarët po e ndjekin edhe në ara. Duhet të jap sqarime kryeministri për këtë. Pra, kryeministri dhe atë më së miri është të jap në parlament. Jo me një gazetar në traktor, po në parlament, se për këtë është parlamenti, me i tregu Kosovës çka është puna e këtyre dokumenteve. Por kritikave të Haradinajt nuk ju përgjigj asnjë, me që kryeministri Kurti ka udhëtuar në Berlin. Qeveria mori kritika edhe për tregtin e jashtme. Deputeti i LDK-s Abdullah Hoti tha se qeveria ka thelluar deficitin tregtar për 3 miliard euro. Për periudhën janar-gusht 2022, krahasu me periudhën e njëjtë vitit kaluar, eksportet e Kosovës janë rritur për 150 milion, por importet janë rritur me 800 milion. Dhe kjo e ka çuar deficitin tregtar në 3 miliard, që është rritje për 56% krahasu me vitin para. Pra këtë besoj që këtu e keni thyrë një rekord vetë, si ja keni thyrë. Deputetit Hoti u përgjigj zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, tha se gjatë këtij viti të hyrat janë rritur për 12.1%. Deputeti Hoti po ashtu përmendi edhe statistikat e tregtisë së jashtme. Mendoj që për me mujt me nxjerr konkluzione për ecurinë apo krahasimin e vlerave të ndryshme, është mirë që ndryshimet të paraqiten si përqindje, jo në vlera absolute, sepse si të tilla nuk të prezentojnë asgjë. Zëvendës kryeministri është shumë inteligjent, është. Okay, besoj që i kupton krejt rrethonat dhe mundohet me interpretu me inteligjencën e ti, po unë i shoh shifra. Unë nuk jam inteligjent sa është kë. Debat u zhvillua edhe për një artikull në një revistë franceze që promovon Kosovën si vend në të cilin kanë lindur manastirët ortodokse serbe e që sipas PDK-s është sponsorizuar nga qeveria. Me parat e taksa paguesve të Kosovës, Qeveria Republikës së Kosovës ka promovuar Kosovën si vend në cilin kanë lindur manastirët ortodokse serbe. Pra, me këtë publikim, shtetit Kosovës dhe imazhit të ti i është shkaktuar një dëm jashtëzakonisht i madh. U përgjigj Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Hajrullah Çeku. Janë angazhuar avokatët për ngritjen e padisë ndaj revistës për shkeljen e kushteve të marrëveshjes. Nëse nuk ndërmerren këto hapat, na konfirmohet që padia është nisur, ne do të iniciojmë mocion të shkarkimit të ministrës për dëmin e madh që ja ka bërë Kosovës. Drejtuesit e institucioneve u kritikuan edhe për heshtjen e tyre karshi fjalimit të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Këshillin e Evropës në mbrojtje të ish-krerëve të UÇK-s që po gjykohen në Hagë. Faleminderit Edi Rama, e barcit e institucioneve tona fali. Fali për heshtjen e tyre inatëshore, sepse dhe ashtu gjithmonë janë rreshtuar e vonuar në drejtimin e kahjes së drejtë e historisë sonë kombëtare.
Të mërkurën, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ju adresua Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Evropës, lidhur me akuzat e ish senatori zvicran Dick Marti, kashi ish krerëve të UÇK-së. E të nderuar shikues, këtu e përfundojmë këtë magazin informative. Miru pafshim.